Le tecrioin formulën e klorurit të hekurit 3. Ajo është e përbën nga ioni pozitiv ose kationi i hekurit me ngarkes 3+, dhe ioni negativ ose anioni i klorit me ngarkes 1-. Për të neutralizuar ngarkesat e kundërta elektrike, duhet të kemi 3 anioni klori për secilin kation të hekurit. Le të shikojmë se si realizohet neutralizimi i ngarkesës elektrike. Në ionin e hekurit kemi 1 shumëzoj me plus 3 dhe na jep plus 3, kurse tek ionet e klorit kemi 3 shumëzoj me minus 1, na jep minus 3. Shohim se si neutralizojmë ngarkesat, pra plus 3 minus 3 është e barabar me 0. Prandaj, për një ion të hekurit marrim 3 ione klorur, duke i shenuar indeksin 3 radikalit acidik në formulën e kripës.